Nga Elbasani, ku zhvilloi një takim me strukturat e partisë për drejtësi, integrim dhe unitet, Shpëtimi Idrizi dha një përgjigje për koalicionin opozitar. PDU-ja ka bërë koalicion vetëm me Partinë Demokratike. Gjatë gjithë këtyre ditëve, kam parë tirën e Shqipërisë dhe tirën e Tiranës, që vinë vërdal, edhe kanë halin, bëjnë sikur kanë halin e PDU-s, timin edhe tuajnë, se ne jemi bërë mik me Grekun. Në fakt, kur e kishin për PDU-n në koalicionin e tyre, nuk ishte në jahata, madje ishin shumë mirë. Idrizi akuzoi kryeministin Rama që sipas tij ka bërë pakt me Greqin për zjerimin me 12.000 lekë në detin jon, ndërsa shteti i fqinj mban ende në fuqi ligjin e luftës. Sot po diskuton të heq nga librat e historisë shqiptare pikërisht emrin e çamrisë me kërkesën e kahershme të Greqisë për ta barazuar me termin Vorjo e Pir, heqjen e ndërmjet ligjit të toponimeve të vendlindjes së prindërve tanë të cilët kanë lindur në Çamri dhe sot nuk e kanë më vendlindje në Çamri. Shpëtimi Idrizi tha se kryeministrin e shqetëson forca elektorale e PDU-s. Votat e PDU-s do ta dërgojnë jo vetëm në opozit edhe të komunitetit Çam, por do ta ulin në stolin e turpit. Në stolin e turpit të historisë, sepse Çamria nuk është thjesht vetëm e shqiptarëve të Çamrisë, por Çamria është sakrifikuar së bashku me Kosovën dikur në vitin 1913 për këtë Shqipëri politike që ne kemi sot, që këta po e shqyen, po e grabisin për ditë.